Një vizit inspektuese në terren e situatës së shkaktuar nga përmbytjet ka degeneruar në përplasje dhe akuzat direkte me sekretaren e bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi dhe prefektin Çesk Milja. Në qendër të debatit ka qenë mungesa e informacionit për shkarkimet nga hidrocentralet, të cilat sipas kryebashkiakes janë më të larta se sa deklarohen. Në momentin që kjo ndodh, ne bëjmë vlerësimin, e kemi bërë, vazhdojmë ta bëjmë në çdo orë që përketësohet situata. Unë shpresoj shumë që mos kemi, por në padieni dhe në pa informacion, sigurisht çdo kush ka frikën, sikur se jam edhe unë këtu, ka frikën se diçka do ndodhë. Jam dakord me kryetar. Rritja në vuna është për shkak të shkarkimeve apo jo? Vetëm kaq. Unë mendoj të ndershme, po them karashi në gjithë Shkodrën, edhe karashi edhe në vërë. Kjo është përgjigja më e pandershme që mund të ketë një përfaqësues. Jo. Buna, po edhe kjo është përgjigja më e pandershme dhe më e papërgjegjshme që një përfaqësues i shtetit mund të jepni. Ademi nuk është mjaftuar me kaq, por ka pyetur direkt banorët e zonës nëse tokat janë përmbytur nga rreshtet apo shkarkimet. Nga hidrocentrale. Nga hidrocentrale. Ku e keni pa? Ku keni pa? Se më ujë. Nga shifni, nga verifikoni. Po nuk është ujë. Nga eksperjenca juaj po ju pyet. Po nuk është ujë, kësaj me ujë nuk përmendna, nuk përmendet se si funksionojnë kanalet. Kanalet krejt mirë. Kryebashkiakja ka bërë të qartë se nuk mund të lejojë që të shkatërrohen investimet në buqësi, ndërsa askush nuk merr përgjegjësi. Teksa rreshtjet vazhdojnë dhe po ashtu edhe shkarkimet, banorët janë të friksuar nga përmbytjet e mundshme. Harta e përmbytjeve në anën e Malit sa vjen e zgjerohet, ndërsa tokat buqësore janë nën pushtetin e ujit.